Përshëndetje, Ministër, kënaqësi e veçantë ju kemi këtu. E kam një pyetje. Kush e meriton shpallën Babadimri këtij viti? Kush duhet ta shpallë? Po ne si shoqëri, kush e meriton? Që zën më shumë gjeneratët ose sërish tritet. Okej. A kemi ndonjë koment nga opozita, zoti Totaj? Shikoni, na po modernizohet si shoqëri, edhe Babadimri pendron në formën. Për po arabike dhe rota për fëmi, tash për bjerë për pensionista, për krejt tje. Kështë që jem ka zhvillohëm, më është tregu si mirë. A ka në e replikë nga kjo tavolina këdhe ajo? Më falë, pëse kjo artistës... Une ka marë se në qkohë se dikush duhet me fitu qmimi për Babadimri, jo mone. Okej. Se në qkohë se a i ka unë ka 100 euro, në ka 1000 euro ka me unë kërbona kryo topë.